Po, foto tjetër? Pa, këtu kemi qenë për vjetorin e opinion. Prit, se ka dhe që se din kush është bashkëshorti tani. Frenojnë çik tani. Kelti Skruja. Kelti Skruja. Prefekti i Tiranës? Ish prefekti i Tiranës, ish deputet, që 12 vjeç i angazhuar me Partinë Demokratike. Kush Kelti si tani nuk ka humbur? Nuk ka humbur aty është. Ku është aty më? Por e ti shpjege, po ku është në politikë më? Në PD është, po... E në PD se kemi pare, tani na thoj 2 fjallë për Keltis. Antar kryesie e ke Landi, aktualisht që flasë. Antari kryesis Keltisi? Është antar kryesie, po... Hajde kryesia, hajde. Unë tani po marrë vesh Keltisi që në antar kryesia. Sa antar ka kryesia, moj? Nuk e di kush i ka numëruar. Kuptohet tani? Se që t'jeme sinqert, nuk e pyes shumë për çështjet e partisë. Po për çfarë pyeti? Unë edhe vetë nuk tregon se thotë ju gazetarët në i nxirrin të gjitha. Pse kështu thotë, kur jeni në shtëpi, kur jeni në shtëpi, jo kur jemi në shtëpi. Nuk para tregon shumë. Nga ata politikanë që ti e the që fëmijë është angazhuar në politikë. Aq 12 vjeç. Tani pyetja e drejtë, pse është tërhequr Keltis? Po, mbase nuk e frymëzon sa duhet, nuk e di, duhet se kam pyetur tamam se çfarë si pëlqen më, çfarë trëmb. Po në politikë është, nuk është se nuk do si nuk e ke pyetur. Erla, ke muhabetin me Keltisin apo jo? Po kam. Po pra tani se kam pyetur unë. Çështjet e punës, pra edhe unë nuk i zgjedh vet ai, unë nuk dua t'i ndikoj në zgjedhjet e tij. Jo, kjo nuk është çështje pune. Shumë kam pritur për shkakun që dhe Kelti të kandidonte në primare apo të ishte një ambicie. Nuk u fut, me sa kam kuptuar nuk ishte entuziast për të futur. Aq më tepër siç u bë dhe kjo historia, lista mbyllur, lista hapur, ta pjesa listës hapur ti do luftosh me veten tënde, jo me veten tënde Kelti me veten, po me antarët e tjerë të partisë. Më kupton se nuk është kam përshtypjen që kjo nuk ka pëlqyer. Jo më kot e ktheva atë foton e parë, se unë fakti kisha parashikuar dhe ishte në rregull regjia. Unë fakti kisha parashikuar ndryshe, jo më kot e ktheva, do të tjerë dhe për 2 muaj, për 2 javë pushime. U bëre zëdhënse, ngele këtu. Rend dashuri me Keltisin, u martova, bëre 2 fëmijë. Pak më vonë, po. Po pak më vonë, nga ato 2 javë pra. Tani mund ta tregosh atë momentin si rend dashuri me Keltisin? Si rash në dashuri? Dgjoj, Keltin, maman e Keltit unë e njihja, sepse ka qenë drejtoresh në shkollën në gjimnazin Sami Frashi. Edhe mamaja Keltit, edhe Kelti kanë qenë pacientët time mëje, e cila është dentiste, stomatologe. Por Kelti nuk e mbaja mend. Do të Kelti si rregullonte dhëmët e mamaja jote? Po, dikur i rregullonte, po, në ato vitet e vështira, 97. Po, diçka e tillë. Po. Dhe nuk e njihja, nuk e mbaja mend nga gjimnazi fare Keltin. Por kur punoja në Ministri të Transporteve me Sokolun Tashin, jo me Lulzim Bashën, e kam njohur në zyrë të Sokolit. Rastësisht. E kam njohur në zyrë të Sokolit, unë aso kohë isha zëdhënëse e Ministrisë të Transportit, por nuk isha asnjë angazhim politik. Dhe atë ditë që Sokoli më thirrën në zyrë, ku ishte i pranishëm dhe Kelti, dhe më bëri një propozim, tha, ore, pse nuk e marrë me forumin rinortit të Partisë Demokratike? Është më ka shkuar në mendje. Po merru tha që të heqësh pak edhe këtë paragjykimin që ke qenë te mjafti. Në fakt s'kam qenë kurrë tek mjafti, pavarësisht se kam patur. Pse tha Sokoli që ke qenë te mjafti? Po i kujtoj mbasi që mund të kem patur shok klase ndrifugën, po nuk kam qenë asnjëherë. Do vinë te ndrifugë. Nuk kam qenë. Po? Edhe aty u hodh Kelti, jo, i tha, nuk ka qenë erdha ndonjëherë te mjafti. Po nga dinte? Pa e dinte se Kelti ishte sekretari i përgjithshëm i forumit rinor. Jo, ka më shumë të kishte studiuar, të kishte vëzhguar. Nuk e di, këtë se di se kam pyetur, më kishte studiuar apo jo. Nuk kuptohet fare. Po unë dilja edhe shumë shpesh në ekran në atë periudhë. Ti jo vetëm dilje, po ti dilje sikur dukesh sikur ishte 2 metra. E vërtet është. E vërtet është. Po sepse të ka marrë kamera më të mirë. Po jo, kamera. Po e di. Po dhe pastaj ç'a ndodhi? Tregon edhe më të madh. Dhe pastaj që të nesërmen nga ky moment kur Sokoli më tha që pse nuk je angazhuar me forumin rinor të Partisë Demokratike, të nesërmen më merr në telefon dhe më thotë, dëgjoj, do shkosh pak në Vilnius për hesap të forumit rinor të PD-s. I thash, Sokol, po ti më the mendohu, po i thash nga dje ma the, sot është, po pse sa do të mendohesh ti, tha Sokoli, do shkosh për hesap të forumit në EPP me të rinjt e EPP-s në Vilnius në Lituani dhe unë shkova. Mirë, po sigurisht që punë dhe një lloj bashkëpunimi e kisha edhe me Keltin për sa kohë isha sekretari. Ishte edhe Kelti si? Jo, nuk ishte Kelti. Pra, kam shkuar se na ngrive gjatë. Me një tjetër. Kelti ishte në Tiranë. Edhe nga aty lindi bashkëpunimi, pastaj Kelti përveç se ishte në forumin rinor, punonte edhe në Ministrinë e Brendshme. Ka qenë drejtor i kontrollit të shërbimit të brendshëm në një farë mënyrë. Pra
kjo AMP-ja e sotme, a i SHKB-ja, jo, madje kishte në kontroll edhe SHKB-n e policisë atëherë. Pra, ishim Ministria e Transportit, Ministria e Brendshme, ishim aty afër edhe pastaj kafet e Millennium. Pastaj ndodhi ajo, u bët mas, domethënë. Flutra në bark, në stomak, flutra. Habitshme se si kelti si nuk është në politikë sot. Ashtu e ka natyrën, Landi, është pak natyrë e tërhequr, nuk se për mua, jo se është bashkëshorti im, po për mua vlen shumë më tepër se shumë individat janë atë parti, në aspektin njefterrenin, në aspektin e organizimit. Me që 12 vjeç më herë la çfarë thua. Po pra. Dhe ka bërë dhe beteja, ka bërë dhe aksione politike shumë interesante. Po dëgjoj. Se po gati është harruar. Sigurisht. Harruar. Po mbas edhe duhet ta kishim vlerësuar më shumë. Pse jo? Këtë edhe mund ta them. E the, nuk e mbajte. Po nuk e mbajta, po, patjetër. Nuk e ka nga kush? Nga kush? Po nga ata që marrin vendime. Po vendime tani Olu Basha i iku tani Berisha mbetet. Po edhe ai mbas do duhet ta kishte vlerësuar. Kjo është pakësi, ta kishte vlerësuar. Po nuk e kam pa kënaqësi, se tash ai di vet, nuk dua t'i dalë unë fare në mbrojtje, aty them se çfarë duhet të bëj. Ai e di vet se çfarë do të bëj me karrierën e vet politike. A mund t'i thosh ndar Kelti si të vinë në intervistë këtu një ditë? Po të vjen ai ty pse? Jo, ai s'ka dal tani. Tani unë po ta bëj kërkesën kështu live. Domethënë, a mund të thosh në darkë? Dëgjoj, nuk më dëgjon, më shumë mund të dëgjoj ty, të bindet ty. Mirë, ti thuj për vete, po në darkë, jo kështu gjatë ditës. Në darkë, kur t'jeni në darkë në shtëpi. Po, foto tjetër. Tani u kthyer këtu. Pa. Kjo është dita e diplomimit tim në Itali. Në La Sapienza. 12 dhjetor 2006 në La Sapienza. Ishte cila është tema e ditëlindjes së babait tim. Jo, kam bërë një temë diplome për fen, pra për faktin që ne kemi qenë një vend ateist, me kushtetut, sepse e di pse e zgjodha, u tregova edhe pak pragmatiste, se unë kam mbaruar shkenca komunikimi e specializuar në komunikim me masët. Pra televizion, gazetari, një formë e tillësh. Mirë po, kishim dhe disa lëndë fakultative që i zgjidhnim vetë, se çfarë donim të mësonim tjetër, përveç lëndëve bazë. Dhe ishte një lëndë që quhej sociologjia e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe kishte edhe një pjesë për fen atje. Dhe më qelloi një profesor shumë i mirë, ai asistenti ishte Arbresh, jo, nuk është udhëheqësi, këto janë dekanët e shkollës, ata që rinin në juri. Dhe ishte edhe një asistent Arbresh, dhe ishte shumë e thjeshtë për mua, unë e mora vesh më vonë. Dhe ma krijoi, ma bëri shumë të thjeshtë diplomën, se mund të zgjas edhe me vite diploma. Sa vite studiove në La Sapienza? Po 6 më shkoj, bashkë me diplomën 6 vite. 6. Si ishin vitet? Ja, edhe këtu. Po, edhe këtu, pa. Kështu si e pafajshme dukesh aty. Ashtu kam qenë. Ke qenë me emocione? Shumë. Me shumë? Emocion të tmerrshëm. Sa kam rritur në universitet, sepse mbiemri im më e kishte në orën 5 të mbasdites orarin se kur do diplomoheshim. Gjithë ne që ishim me mbiemrin më, dhe unë arrita pak me vonesë, për shkak se i me motor, e kishte zakon nisej në moment të fundit për çdo gjë. Edhe kur do të merrnim avionin, po, edhe në rrugës ngecëm në trafik, në tangenciale, në unaz, le të themi. Edhe thot, po mirë, dhe po se kape kësaj radhe, tha diplomën dhe kap herës tjetër. Hera tjetër ishte mbas 6 muajsh. Ndërkohë unë isha me po prisja. Dhe arrita, e kapa në kopër, sa kam arritur në universitet, aty shpërtheva në lot, se nuk e mbajta dot emocionin, po, në lot. Se gjeta aty dhe shoqen time të ngushtë, që më priste me një buqet me lule, edhe 2-3 njerëz të tjerë dhe emocionuesi. Çfarë notë more? Jo, s'ishte me notë kjo këtu. Kjo nuk ishte me notë? Jo, nuk ishte me notë, ja. Nuk ishte me notë. Që thjesht mbrojtja e temës e diplomës. Pse shkove në La Sapienza? Ti konkurove, garove? Dëgjoj, e para unë që do shkoja në Rom, kjo ishte e para vendosur se ishte i me motor. Ndërsa këtë degën, këtë e kam thënë, nuk është se po e them për herë të parë, këtë degën ç'është e vërteta e gjeti fuga.